për orientimin e drejtë të karrierës dhe punës për rinin shqiptare, është çelur në Gjirokastër panajiri 14 Work and Study. Synimi i këtij organizimi është që të rinjtë të marrin informacionet e duhura për orientimin dhe punësimin brenda vendit tonë. Ornella Gaçe, përfaqësuese e dhomës së tregëtisë dhe industrisë Tiranë, thotë se janë rreth 25 institucione arsimore që kanë marrë pjesë, ndërsa do të zhvillohet në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Ky është edicioni 14 i panajirit Work and Study. Qëllimi kryesor është të orientoj drejt rinin në të gjitha qytetet e Shqipërisë, drejt degëve që ata preferojnë dhe duan të shkojnë. Kanë ardhur rreth 25 institucione arsimore publike dhe private në qytetin e Gjirokastrës, ndërkohë që turi ka nisur nga Dibra, jemi në Gjirokastër, do të shkojmë në Korçë, do të shkojmë në gjithë Shqipërinë, në gjithë qytetet e Shqipërisë. Janë rreth 30 qytete, përfshirë Tiranën, në mes të prillit, ku mbyllet e gjithë maratona. Është i vetmi panajir kombëtar shqiptar që bëhet për orientimin e drejtë të karrierës dhe të punës së rinisë shqiptare. Qëllimi kryesor është që rinia të punojë dhe të studiojë në Shqipëri dhe të studiojë me ofertat më të mira dhe të punojë në kompani më të mira. Përfaqësues të zyres rajonale të punës në Gjirokastër pohojnë se këto organizime janë të rëndësishme për të orientuar punëkërkuesit apo studentët pasi punësimi mbetet prioriteti kryesor. Është shumë e rëndësishme të jemi pjesë në panajir, normalisht për të promovuar së pari një herë punësimin, që është shumë e rëndësishme, vendet e lira që kemi vakante, dhe pse jo të jetë një alternativë për të gjithë të rinjtë të cilët duan të punojnë në një kohë kur e kanë të lirë, si dhe për të prezentuar programin më të fundit, i cili është programi kodimit, i cili ka të bëjë me një kurs me mbështetje financiare. Për të gjithë personat të cilët aplikojnë, kanë 100% mbështetje financiare nga zyrat e punës dhe kanë mundësi të bëjnë kurse në lidhje me programimin apo çdo kusht tjetër pjesë e IT-së. Dhe për këtë arsye jemi sot këtu për t'i prezantuar të gjitha këto mundësi që i kemi për të rinjtë. I kemi patur pranë zyrave tona për të marrë informacion rreth këtij programi të ri, i cili është bërë një prezantim edhe reklamim shumë i madh nga ana jonë, por gjithashtu edhe tashmë këtu kemi parë të rinjtë të cilët kanë dashur të dinë më tepër në lidhje me këtë program të ri që neve po ofrojmë. Shkolla e mesme profesionale Toma Papapano në Gjirokastër nuk është rastësisht në këtë panajir. Ne jemi pjesë e Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe të Aftësimit dhe kjo shkollë përgatit profesionistët e të ardhmes. Nëpërmjet këtij panajiri ne prezantojmë të rinjt me ofertën e shkollimit që kjo shkollë ofron, duke ndjekur studimet në 4 drejtimet mësimore: në drejtimin mësimor shërbime mjete transporti, në drejtimin mësimor termohidraulik, në drejtimin mësimor elektroteknik dhe më rëndësishme në drejtimin mësimor teknologji informacionit dhe komunikimi. Në këtë panajir, sipas të dhënave nga zyra e punës në Gjirokastër, janë në dispozicion rreth 100 vende pune të lira për punëkërkuesit apo studentët e sapo diplomuar.